Kodin veç për një arsye. Jo, në fakt e kisha lënë Londrimin veç për një arsye, se mendoj që Londrimi o ka don, a din, nuk e di, do më thonë, me Londrimin kom fol shumë ma shumë për të ardhmen, edhe ja di qëllimet, ja di ku po don me arrit. Me Klodin kësi lloj biseda s'ku pas, apo kupton? Do më thonë, kështu që mu kish dhimt ma shumë ja prish këtij si atij. Okej, do më thonë, Londri meriton më shumë. Ju, me meritu e meritu një dytë, po për shkak që nuk kena pas biseda të fella, po ta them edhe një herë, nuk ja di qëllimet atij, ja di veç njonit. Për derisa s'ja di tjetrit, nuk mujën e me thonë cili e meriton ma shumë. Që ato andra se i ka pas Londri, a janë për ty logjik? Po, Me fitu Grammy? Është andër. Andër. Andra edhe dëshira. Dëshira është pak ma realiste. Andra është andër. Andër. E a do këty logjike andra jam me për Fashion Week? Jo. E, Po, a di pse më duket, se e ki potencialin. Je një 75 e madhe, je bukur, ki E influencë. Se ti ja fute dje dhe Benitën e qove Fashion Week. Ja, a pëshe se Kush zgën? e merr Benitën? A jas, a pëshe se zgën? Ajo më tha, a ki pëlqen Benitën? I thash, unë në Benitën, unë pëlqen, thash, se mu kujtohet backstage që bajshme me do femna që shto hajgare. Ja, nuk i thonë. Po shoh që të uj, Jo, që ku janë kamerat. Jem kishti me ketë. Jo, nuk thash, o modele Fashion Jo Weekit. se e bukur është, po Nuk Fashion thash Week modele Fashion Weekit. Unë pëlqen, thash, se sjellja sana, thash, mu kujtohet këto budallakijet që i bojna Fashion Week. Ah. Me flok, me pre, e me bo hajgare, me bo filma. Modele, ajo Fashion Weekit, ajo nuk ka, Benita nuk ka një person se është modele, Benita ka një person, se mund të më ka një influencë edhe plus me muzikën e sajna, me sjelljen e saj edhe bukurinë që që ka, i shkon në muzikë industri shumë, po jo modele. Muzikë industri, po, Po, pra, modele. që ata, fashion- Ja, modele, jo, aty, ai, modele këtë ndryshe. Edhe se ka ndryshu Jo se modelimi. modelja duhet me kun pak ma thjesht për që Modelja ata- duhet më konë, modelja duhet më konë natural. Po, Qofë se modelja nuk ka natural, nuk depërton. Nuk e don kush modelën shumë plastik. Nuk e don kush. Sidomos në Fashion Week. Edhe e pse ti do Grammy Awards ma unreal se Se është a di Fashion qysh, Week. a di qysh i bjen kjo? Sukur me thonë shtash ti Edi du me fitu Oscars. Shtash Edi mu më qu, mu më thonë Ludo, e kam andën me fitu Oscars, që të gustare, mu konë kështu jam shojnë kry, se s'ka logjike. Pse? Se kjo nuk është në larg Oscars, e Grammy Award, ata edhe vipat e Kosovës, se ka 20 vjet karrierë, tutën me përmend. Tutën, se është në Grammy Award është fundi, fundit, Kulmi o do. kulmi. Okej, po a din ti Ludi I sho- sa mana që i qon qëllimet e tua, Po. gjanat ku duhesh me arrit, aq ma fort. Po, duhet më konë pak logjike. Logjike është, pse çka s'ka logjike? Se ka potencialin ai me fitu Grammy Awardin. Po ku pja din ti po? Po ja di se qëre ti, si të kuptu. Unë e thash, ai e ka potencialin mu bo muzikant, po dhe zani nuk e ka qaq të mirë për mu bo ai muzikanti i famshëm, se ka njerëz se kënojnë ma mirë, i kena për shembull këtu tre se kanë zonin ma të bukur. Shka ka Lundrimi, e ka vetë besimin, o funny, që luajnë se lujti Selin, unë mas shumë ti kam kesh, se e ka lujt shumë në një farë mënyrë profesionale. O ti, Lëndrimit i kish shku ma hije me hec në catwalk. Qa ashtu, bravo, grazie mille. E që aty e shohë. Qa ashtu, me paston Lundrimi kam qef mu kon model i Giorgio Armanit, ose Versace, po jo, ai tha Grammy Award. Brandet e njohura botërore. Po edhe ne, po pa jo përzi atë, po Labi, çka je tu bo? Ai u përzi, ai u përzi sistemi komplet. Lundrimi duhet me nejt ata se tha ky se e ka gatësin, është i gat, është i bukur me, po mundet me shku gjatësin. Gjatësin. O i bukur me, po ati Milano A Fashion. ki pas qysh din me hecë? Këtë në rregull, ata se e që aty, po me Grammy Awards aty dështoj komplet. Po nështë u konë emocion, euforisë s'ka pas logjike. Pra më Oscar, e ka prit, Leonardo DiCaprio e ka prit, s'di sot dhe që.